vetë shtyre ka tek drafti punës edhe personazhe funksionar të fushave të ndryshme, jo vetëm të politikës të cilët do të mund të ndalohet të kandidojnë nëse, apo nëse rezultojnë se janë pjesë e kanë qënë pjesë e ish sigurimit të shtetit, kanë qënë bashkëpuntorë. Krah, do t'jen dy kategori ato që do t'ndalohen me këtë ligj që të ushtrojnë funksione publike. E para janë të zgjedhurit në pozicione publike, të zgjedhurit me vot, pra deputetët, kryetarët e bashkive dhe ata që do t'i nënshtrojnë votës nga populli. Dhe e dyta janë ata që zgjidhen me vot nga parlamenti në funksione të larta drejtuese. Kjo ka qenë ajo që ka deklaruar dje zoti Balla, por edhe që është e sankcionuar apo e shkruar edhe në draftin paraprak që kemi mundur të sigurojmë nga grupi i punës.